Përshëndetje miq. Sot në vazhdim të ciklit Agenda e fshet e fesë, do të shikojmë videon me temë feja, pushteti dhe politika. Ju kujtoj që videot në këtë kanal nuk kanë si qëllim të ndikojnë në mendimet, opinionet, bindjet apo besimet tuaja. Janë vetëm një këndvështrim ndryshe nga i zyrtar, që na jep sistemi dhe fetë tradicionale monoteiste. Ruani etikën në komentet tuaja. Feja nuk ka ekzistuar kurrë e izoluar nga pushteti dhe politika. Gjatë gjithë historisë, institucionet fetare janë rreshtuar me autoritetet qeveritare duke përdorur moralin si një mjet për të formësuar strukturat shoqërore dhe për të forcuar kontrollin hierarkik. Ndërthurja e moralit fetar me pushtetin politik nuk është e rastësishme, është një strategji e llogaritur që u ka lejuar udhëheqësve fetar të ndikojnë në qeverisje dhe të justifikojnë politikat që u shërbejnë interesave institucionale, duke i pozicionuar ligjet fetare si mandate hyjnore. Sundimtarët dhe kleri kanë siguruar që bindja ndaj shtetit të barazohet me bindjen ndaj hyjnores. Ky bashkim i besimit dhe autoritetit krijon një popullsi që kontrollohet më lehtë, pasi vënia në dyshim e sundimit politik bëhet sinonimi vënies në dyshim të ligjit të shenjtë. Ata që nuk pajtohen shihen jo vetëm si rebel politik, por edhe si heretik, duke kërcënuar si rendin toksor ashtu edhe shpëtimin shpirtëror. Një nga pasojat më shkatërruese të këtij bashkimi ka qenë justifikimi i luftës, pushtimit dhe persekutimit në emër të besimit fetar. Nga antikiteti deri në historinë moderne, konfliktet të panumërta janë paraqitur si betejë midis të drejtës dhe të keqes, duke u lejuar institucioneve të mbledhin mbështetje të gjerë për ambicjet e tyre politike dhe territoriale. Narrativat fetare kanë ofruar një pretekst moral për dhunën, duke portretizuar pushtimet, kolonizimin dhe konvertimet e detyruara si misione hyjnore dhe jo si akte dominimi. Ky model është i dukshëm në të gjitha kulturat dhe epokat, nga fushatat ekspansioniste të kalifatit të hershëm islamik deri te pushtimet europiane të Amerikave, ku popullatat indigjene u nënshtruan në flamurin e shpëtimit fetar. Retorika e luftës së shenjtë ka shërbyer vazhdimisht si një mjet për të justifikuar mizoritë, duke ruajtur superioritetin moral në sy të besimtarëve. Ngjarjet historike si kryqëzatat, inkuizicioni dhe aleancat e ngushta midis kishës dhe shtetit ilustrojnë se si institucionet fetare morën pjesë aktive dhe përfituan nga sistemet e shtypjes. Kryqëzatat të paraqitura si misione hyjnore për të ripushtuar tokat e shenjta ishin në realitet ndërmarrje politike dhe ekonomike që i dhanë kishës ndikim të madh mbi monarkitë europiane dhe rishpërndarjen e pasurisë së pushtuar. Inkuzicioni, duke u paraqitur publikisht si një mjet për të ruajtur pastërtinë fetare, funksionoi si një mjet për të heshtur mospajtimin, për të konsoliduar pushtetin dhe për të eliminuar rivalet politik në maskën e autoritetit shpirtëror. Edhe në historinë më të afërt, përafrimi i institucioneve fetare me pushtetet shtetërore ka forcuar strukturat shtypëse, siç është roli i kishës në justifikimin e sundimit kolonial, mbështetjen e regjimeve totalitare ose kundërshtimin e progresit shoqëror që kërcënon sundimin institucional. Shembujt modern demonstrojnë më tej përdorimin strategjik të fesë në politikë. Në disa vende, institucionet fetare janë përafruar ngushtë me autoritetet politike, duke legjitimuar politikat qeveritare dhe duke përforcuar ideologjitë nacionaliste. Në disa raste, udhëheqësit fetar kanë justifikuar veprimet ushtarake dhe vendimet politike si mbrojtje të nevojshme kundër korrupsionit moral të jashtëm, duke i mbledhur besimtarët pas një lufte ideologjike. Në rajone të tjera, një kombinim i fundamentalizmit fetar dhe qeverisjes është përdorur për të paraqitur politikat si imperativa hyjnore, duke ndikuar në debatet mbi çështjet sociale dhe duke përforcuar përçarjet shoqërore. Diku tjetër, qeveritë kanë ndjekur politika agresive
për të formësuar institucionet fetare që t'i përshtaten ideologjisë shtetërore duke ndryshuar doktrinat e shenjta për t'u përafruar me narrativat politike dhe duke shtypur pakicat fetare në maskën e ruajtjes së unitetit kombëtar. Edhe në Shqipëri ndodh kjo gjë. Ju kujtohet që në kohën e pandemisë së Covid, them kështu sepse e titulloj pandemi, sepse ishte një pandemi e rrëmë e planifikuar. Pra, në kohën e Covid, krerët e feve në Shqipëri u bashkuan me politikat e pushtetit, heshtën dhe zbatuan gjithçka që kërkonte pushteti. Por, skandali më i fundit i krerëve fetar në Shqipëri ishte heshtja e plot ndaj ligjit famkeq kundër familjes tradicionale burr-grua të miratuar në parlament. Asnjë, e theksoj, asnjë prej krerëve fetar nuk tha absolutisht asnjë fjalë kundër këtij ligji. Këta shembuj dhe të tjerë si këta ilustrojnë se si feja vazhdon të jetë një mjet i fuqishëm për konsolidimin e kontrollit politik dhe formësimin e normave shoqërore në dobi të atyre që janë në pushtet, vetëm të atyre, njëkohësisht dhe të tyre, si institucione fetare, por jo të besimtarve. Ky model nuk është i ri, por vazhdon të evoluojë në mënyra gjithnjë më të sofistikuara. Dikur, filozofi romak Seneca, një mendimtar i rëndësishëm stoik që shkroi letrat drejtuar Lucilio, vëreti: feja konsiderohet nga njerëzit e thjesht si e vërtet, nga të mençurit si e rreme dhe nga sundimtarët si e dobishme. Seneca besonte se shumë aktivitete njerëzore janë të pakuptimta nëse nuk dhiqen nga reflektimi i qëllimshëm dhe ai theksoi rëndësinë e përdorimit të arsyes për të kapërcyer dëshirat, frikën dhe ndikimet e jashtme. Deklarata e tij mbi fen pasqyron një kuptim të thellë të rolit të saj në formësimin e strukturave shoqërore, jo si një mjet për ndriçim shpirtëror, jo, por si një mjet i përdorur nga ata që janë në pushtet. Feja, dikur themeli i vlerave të komunitetit dhe rritjes shpirtërore, tani ripërdoret shpesh si një mjet për të ndikuar në opinionin publik, për të justifikuar politikat dhe për të konsoliduar ndikimin e fuqive dominuese. Iluzioni i legjitimitetit hyjnor u ofron figurave politike një mburojtje të pathyeshme, duke e bërë autoritetin e tyre të duket i padiskutueshëm dhe vendimet e tyre të justifikuara moralisht. Përmes komunikimit masiv, propagandës dhe përforcimit të narrativave tradicionaliste, udhëheqësit politik shfrytëzojnë besimin fetar për të prodhuar konsensus, duke siguruar që disidentët të shihen jo vetëm si kundërshtar politik, por edhe si armiq të vetë rendit të shenjtë. Ky konfuzion i rrezikshëm i besimit dhe qeverisjes lë pak hapësirë për diskurs objektiv, pasi vënia në pikpyetje e sistemit shihet si një sulm ndaj besimeve shpirtërore të thella. Manipulimi i besimit për qëllime politike ka krijuar një cikël në të cilin morali fetar modelohet për t'u përshtatur interesave të atyre që janë në pushtet, në vend që të shërbejë si udhëzim autentik për njerëzimin. Kjo dinamikë u bëri të vështirë individëve të ndajnë spiritualitetin e vërtet nga strukturat institucionale që e përvetësuan atë për kontroll. Tekstet e lashta mesopotamike ofrojnë një perspektivë alternative mbi marrëdhënien midis qenieve hyjnore dhe sundimtarëve. Ndryshe nga traditat e mëvonshme monoteiste që centralizuan autoritetin fetar, rrëfimet sumeriane dhe babilonase përshkruajnë perëndit që bashkëveprojnë me njerëzimin në mënyra komplekse, shpesh të udhëhequra nga motivet e tyre dhe jo nga gjykimet e ngushta morale. Të kuptuarit e përdorimit historik të fesë si një instrument pushteti na lejon të shqyrtojmë në mënyrë kritike institucionet moderne dhe ndikimin e tyre të vazhdueshëm në politikë. Vënia në pikpyetje për afrimit midis moralit fetar dhe agjendave politike na lejon të ndajmë besimin nga kontrolli institucional, duke rimarrë shpirtëroren si një përvojë personale dhe çliruese
në vend të një mekanizmi nënshtrimi. Sa më shumë që zbulojmë realitetet historike të manipulimit fetar, aq më shumë fuqizojmë veten për të çliruar nga rrëfimet e projektuara për të na mbajtur në nënshtrim, duke mundësuar një të ardhme ku besimi është një rrugë drejt iluminizmit dhe jo një justifikim për shtyp. Miq, përfundojmë për sot, duke kujtuar që videot në këtë kanal nuk kanë si qëllim të ndikojnë mbi mendimet, opinionet apo besimet tuaja. Janë vetëm një këndvështrim ndryshe nga i zyrtar që na jep sistemi dhe fetë tradicionale monoteiste. Ruani etikën në komentet tuaja. Takohemi në videon e ardhshme në vazhdim të këtij cikli.